Sesioni i ri parlamentar nisi këtu të hënë me fjalën e kryetares së kuvendit Elisa Spiropali dhe kryetare grupeve parlamentare. Në fjalën e saj kryeparlamentaria premtoi se këtë sesion do të mbizotrojë konsensusi. Fredi Beleri ka fituar lirin me kusht, dhe seancat e mëparshme kishin ndështuar për shkak të mungesës së dokumentacionit të nevojshëm. Pas daljes nga Burgu, Beleri u shpreh se betejën e tij ligjore tani do ta vijojë në Strasburg, më pas ai u prit nga mbështetësit e tij në Himar. Qeveria i ka dhënë 440 milion lekë të tjera Ministrisë së Mbrojtjes për riedzimin e industrisë ushtarake. Ndërkaq në kuvend është depozituar edhe projekt ligji për Agjencinë e Industrisë së Mbrojtjes. Serbët e Kosovës kanë kërcënuar me kthimin e barikadave dhe bllokimin e veriut si hakmarrje për mbylljen e disa zyrave të strukturave paralele. Madje e paralajmërohet dhe bllokimi disa pikave të kalimit fuqitar. Serbët thonë se për vendosjen e barikadave presin të ndihmojnë nga Serbia dhe Malizi. Protestat në Izrael për vrasjen e pengjeve kanë detyruar kryeministrin Benjamin Netanyahu të kërkojë falje. Dy aleatët kryesorë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania, shtojnë presionin për armpushim. Kombëtarja shqiptare nisi përgatitjet për dy ndeshjet e vlefshme për Ligën e Kombeve ndaj Ukrainës dhe Gjeorgjisë. Kapiteni Gjimshiti pati probleme muskulore dhe është në dyshim nëse do të jetë i gatshëm. Në mbrëmje u bashkua me skuadrën edhe Mirto Uzunin që mori ftesën nga Silvinio pas dëmtimit Armando Brojës. Do t'jemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Progne. Në këtë moment do të rikthehemi edhe një herë në vëmendje mënyrën se si u prit Fredi Beleri në Himar ndivje të drejtë për drejtë kam kolegen Jerola Ziaj. Përshëndesje Jerola, me siguri mund të na tregosh pak më shumë detaje rreth asaj çfarë ne nuk arritëm të shuanim përmes kamerave, jo vetëm detaje, por edhe mesazhet që u përcollën. Loneta, ju përshëndes. Në fakt, ashtu si kurse kemi transmituar edhe pas ditën e djeshme, Fredi Beleri është rikthyer në Himar duke u pritur me një ceremoni e cila ndori në sheshet kryesore dhe përpara zyrave të Omonias, bashkëqytetarë të tij dhe qytetarë të shumë të Himarës, të cilët e kishin pritur prej 16 muajsh lirimin e këtij të fundit. Zoti Beleri shoqëroi gjatë mbritjes së tij në Himar nga Vangel Dula, por edhe nga eksponentës së djathës dhe gjithashtu nga ambasadorja greke në Shqipëri, e cila përgjatë gjithë këtyre muajve ka qëndruar përkrah zotit Beleri. Në fakt, le të themi, ceremonia ishte emocionale për të, duke pasur parasysh që ai ka takuar pothuajse personalisht secilin prej atyre të cilët qëndruan në shesh për ta pritur zotin Beleri, ndërkohë që ndër të tjera në fjalën e tij theksoi edhe njëherë qëndrimin që ka mbajtur përgjatë gjithë këtyre muajve duke akuzuar kryeministrin Rama dhe eksponent të qeverisjes për sajimin e të gjitha akuzave ndaj tij, por duke le të themi theksuar faktin që do të jetë pikërisht qëndrimi i tij si eurodeputet në Bruksel pro interesave të Shqipërisë pavarësisht të gjitha anatemimeve të kohëve të fundit mbi këtë argument. Zoti Beleri theksoi se nuk është një luftë etnike, nuk është një luftë e cila vë përballë qytetarët e Himarës dhe ata të Shqipërisë, por është një luftë mes atyre të cilët janë të zotët e vendit dhe atyre të cilët ai i konsideroi si hajdut. Duhet të ndalim pak edhe tek ardhmja e afërt e zotit Beleri, përveç të qenit eurodeputet, pritet të ketë angazhime të tjera? Besoj që është pak herët për të ndarë edhe këtë qëndrim të tij, të paktën gjatë intervistës që kemi arritur të shkëpusim fill pas përfundimit të ceremonisë pritse ose të atij mitingu të le të themi pritës së zotit Beleri në Himar, ai ka folur vetëm për angazhimin e tij si eurodeputet, megjithatë e ka konsideruar këtë si një tjetër betejë të tij pas asaj të fituar me shumë mundim për fitimin e lirisë së tij edhe le të themi rikthimin të ti në bashkinë e Himarës. Faleminderit Jerola për detajet që përcolla. Ndërsa pushimet verore mbaruan edhe për deputetët, ku në një seancë solemne e cila zgjati për rreth 60 minuta u shënuan edhe çelja e sesionit të ri politik. Më shumë se sa fjalimet ajo që ra në sy ishin mesazhet politike ku opozita vijoi me betejën e saj të brendshme, ndërsa mazhuranca kërkoi miratimin e akteve me shumicë të cilësuar.
Të relaksuar dhe kuruar nga rrezet e kushtit, deputetët i drejtuan sallës së kuvendit për të startuar një sesion të ri debati politik. Ndonse një seancë solemne dhe e qetë në krahasime të shkuarat, mesazhet e fshehta politike erën dukshëm në sy. E para ishte refuzimi i Elisa Spiropalit për të lexuar letrën e Bajram Begaj drejtuar deputetëve. Në vend të kësaj, kryeparlamentarja kishte prioritet mesazhet e veta. Shqyrtimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese do të jetë një ndër prioritetet e kuvendit gjatë këtij sesioni. Gjatë këtij viti, gjykata shqyrtoi 11 çështje me pal kuvendin dhe shpalli 13 vendime, midis tyre 2 vendime shqyrtimit të cilave kishte përfunduar në vitin 2023. Demokratët duket se kishin zgjedhur të mos ngrinin zërin në nisje të punimeve të këtij sesioni, ndryshe nga sa bën atë të korrikut. Ky relaksim politik i tyre duket se erdhi nga qasja e kryeparlamentares së re, e cila e plotësoi dëshirën duke larguar bashën nga delegacionet e kuvendit, si Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës, por edhe fizikisht në ulset e sallës. Njoftohen për disa ndryshime në delegacionet e përhershme ndërkombëtare si më poshtë. Zonja Albana Vokshi caktohet antare në Asamblen Parlamentare të Këshillit Evropës. Në përmjet kësa shkrese, Gazmen Bardhi vendosi që Basha dhe ata që nuk bështesin Berishën të spostoheshin në bangat e fundit të parlamentit, duke vendosur në krye Demokratët e Unifikuar, kur ishte i rëndësishëm duke se ishte ai me numrin 4, në të cilin janë ulset e Bardhit Nogos, por edhe Vecali Berishës, që vijon të jetë në munges. Fjalimi i Gazmen Bardhit ishte në linje me utilitarët duke përcaktuar si fokus të agendës së tyre, miratimin e nismave ligjore që prekin pensionet apo minimumin jetik. Prandaj do duhet ti ishte në nderin e këtij kuvendi, ta niste këtë sesion të ri duke caktuar si prioritet të paktën tre nisma që mbajnë firmën e kolegëve të opozitës: ligjin për përcaktimin e minimumit jetik, rritjen e pensioneve për shtresën më vulnerabe gjyshrit tan, si dhe financimin e duhur të sektorit të bujqësisë. I fundit në rrallë ishte kryetari i grupit parlamentar të PS-s, Niko Peleshi, që zgjodhi të shtrinte dorën e bashkëpunimit për të vijuar në miratimin e akteve me shumicë të cilësuar. Ngritja e grupit dialogut brenda komisionit të ligjeve si një filtrues politik para prak për të gjitha nismat që kërkojnë jo vetëm majorancë të kualifikuar, por dhe një konsensus politik më të gjerë, është një arritje që jam i sigurt Partia Socialiste dhe grupi ynë parlamentar do ta mbështesin dhe fuqizojnë më tej me vullnet të qartë politik. Sipas kalendarit të punimeve, për muajin shtator parashikohen dy seanca të tjera me një numër të lartë ligjesh për të miratuar, që ishin të mbartura prej më shumë se një viti. Ndërsa komisionet parlamentare startojnë më një herë së bashku me Superkomisionin Xhafa, veprimtaria dhe produkti të cilit vijon të jetë enigmatik. Nga viti 2026, pagat në administratën publike do të indeksohen në bazë të ecurisë së inflacionit. Qeveria ka parashikuar një fond prej 4.3 miliardë lekësh për këtë qëllim. Ndërkohë, pas objektivit për pagë mesatare 900 euro, qeveria duket se ka hequr dorë nga reformat e ngjashme. Pagat e atyre që punojnë në shtet nga viti 2026 do të rriten aq sa do të shtrenjtohen çmimet. Për këtë qëllim, qeveria ka parashikuar një fond prej 4.3 miliardë lekësh. Kjo shumë mërsa 0.2% e prodhimit të brendshëm bruto. Pra duhet parë inflacionin në vitin 2025, a inflacion vjetor që do dalë duhet parë për të indeksuar në vitin 2026 në pagat e sektorit publik, që sigurisht është një shifër minimale. Dhe në parim, fuqia blerëse mbetet po e njëjtë. Pra, një punonjës i administratës publike, pavarësisht këti indeksimi, a i merë paka shumë të njëjtën gjë. Ndërko, pas objektivit për pagë mesatare 900 euro, qeveria duket se ka hequr dorë nga reformat ngjashme. Për vitet 2025 dhe 2026, nuk është parashikuar asnjë fond për politikat e reja pagash nga 11 miliard lekë të vit. Në radhë parë, pagat duhen rritur çdo vit. Pra jo të grumbullohet rritja dhe të bëhet në një vit caktuar kur vjen situata ekonomike, kur njerëzit largohen, pra nuk bëhen ndryshimet kur jemi keq. Ndryshimet duhen bërë paraprakisht. Me gjithë retorikën e madhe për rritje pagash, një shqiptar, pavarësisht nëse është rrogtar në shtet apo privat, merr mesatarisht 3.6 euro në orë. Një orë punë në Shqipëri
vlerësohet më pak se në çdo vend tjetër të Ballkanit Perëndimor me përjashtim të Kosovës. Paga jepet për sa paguhet një punë në treg. Dhe nëse një punë në treg paguhet X, kështu duhet paguhen pak a shumë të gjithë punët e ngjashme me të. Dhe kush ka performancë natyrisht më të lartë, do të paguhet edhe më shumë se kaq. Nuk jepet paga vetëm sepse performanca ka disa nivele. Nëse dikush performon në mënyrë krejt mesatare, ai do të marrë një pagë mesatare. Nëse dikush performon shumë më tepër, ai do të marrë një shtesë me të. Pra fjala performancë duhet analizuar shumë gjatë se për çfarë performancë flasim. Kriza e veçanërisht tre viteve të fundit ktheu vëmendjen e qeverisë dhe bizneseve sikur më parë të punonjësit. Për të frenuar disi emigracionin, qeveria nisi vitin e shkuar reformën e pagave në administratën publike me qëllimin për ta shtrirë atë edhe në sektorin privat. Industria, tregtia, por edhe ndërtimi e kanë mbajtur gjallë besimin e ekonomisë në muajin gusht, ndërsa më pesimist u shfaq sektori bareve, restoranteve dhe hoteleve. Mbi 6.3 milion turistë të huaj nuk kanë sjellë të ardhurat të kënaqshme për bizneset. Sipas ekspertëve, turistët u përgatitën të shpenzojnë pak, madje në disa raste, marrin edhe bukë me vete në restorante. I konsideruar një nga motorët kryesor të ekonomisë, turizmi i dha një hov njësër sektorve në vend, por për disa të tjerë nuk ishte aq premtues. Treguesi ndjesisë ekonomike Matës që Banka e Shqipërisë e përdor për të analizuar ecurinë aktuale, rezultoi me rritje për muajin gusht. Për shkak të ecurisë aktuale të biznesit, kontratave porositëse por dhe prodhimit, sektorët si industria, tregtia por dhe ndërtimi rritën besimin e ekonomisë, ndërsa më pesimistë shfaqur sektori shërbimeve. Ndonse në gjysmën e parë të vitit Shqipërinë e vizituan 6.3 milion të huaj, bizneset e sektorit të shërbimeve janë shprehur të pakënaqura. Rritja e çmimeve bëri që të largohen deri diku turistë ose të tremen nga çmimet tona. Tashmë është bërë virale kjo puna e shezlonave për sa i përket rritjes së çmimeve fat për restorantet kryesisht edhe për gjithë hotelet e breakfast-it. Sigurisht këto çmimet i kanë bërë ka shumë që kanë bërë llogaritje që të konsumojnë sa më pak për sa i përket sezonit ose vizitës që kanë vizituar në Shqipëri. Sidomos këto të këtyre vendeve arabe e vinë me ushqime me vete, kanë ardhur me produkte me vete, kështu që me të drejtën vetëm që vinë në rrymë bookingut se kemi pasur probleme reklamuara për sa i përket atyre. Domthonë kanë arritur të marrin produkte ushqime me vete dhe jo përdorim i rregullt për sa i përket bujtinave. Nga ana tjetër, konsumatorët janë shprehur me optimist për gjendjen aktuale por dhe të ardhmen. Në anketën e zhvilluar nga Banka e Shqipërisë, treguesi për këtë sektor u rrit me 1.2% në muajin gusht, por pavarësisht situatës, qytetarët kundërshtojnë shifrat. Unë kam 4 fëmijë në Amerikë, edhe mbajnë fëmia, më dhe grun. Po më thëshin fëmia. Pensioni që marrim na, ujë, naftë, gaz, edhe drita. Iku. Me pensionit s'ka asë një ndryshim. Vjetë shumë varfëri e madhe. Eshti e madhe, pasiguri. Që nuk më del, kam ilaçe, kam analiza për të bërë se kam 70 smundjesh. Shu që shteti duhet punoj fort. Por qytetarët nuk pritet të ketë një rënje të çmimeve, pasi prirjet e bizneseve janë për një rritje të mëtejshme, ndërsa punësimi paraqitet në rënje. Qeveria i ka dhënë 440 milion lek të tjera Ministrisë Mbrojtjes për rjedhimin e industrisë ushtarake. Paratë do të shkojnë si kapital fillestar për shoqërinë Kajo. Shqipëria ka gati shoqërinë shtetërore që do të merret me prodhimin dhe tregtimin e armëve. Qeveria ka miratuar një fond prej 440 milion lekësh për Ministrinë e Mbrojtjes, nga të cilat 150 milion si kapital fillestar për shoqërinë Kajo dhe 290 milion lek për shlyerjen e detyrimeve të prapambetura të ndërmarrjeve ekzistuese. Pas Kajo, Shqipëria do të ngrejë edhe një agjenci të industrisë së mbrojtjes. Në kuvend është depozituar nga qeveria projekt ligji për rregullimin e prodhimit, tregtimit, kërkimit dhe zhvillimit të armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake. Agjencia, e cila do të jetë në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes, por që drejtorin e saj do ta zgjidhë kryeministri, do t'i kushtojë buxhetit të shtetit 95 milion lekë çdo vit. Për prodhimin e armëve Made in Albania, sipas relacionit të propozimit ligjor, do të ftohen edhe kompani të huaja për të tërhequr sa më shumë investime nga jashtë. Për ringjalljen e industrisë ushtarake, qeveria do të ofrojë edhe lehtësi për kompanitë. Në fillim të prillit, gjatë përurimit të qendrës së inovacionit, sigurisë dhe mbrojtjes, kryeministri Edi Rama vendosi si objektiv vitin 2030 për rigjallërimin e industrisë ushtarake,
dhe nisjen e eksportit të armëve made in Albania. Për të arritur këtë objektiv, vendi do të ndihmohet financiarisht edhe nga Bashkimi Evropian. Muaj i gusht ka përmirësuar të ardhurat që mbledh porti i Vlorës si rezultati fluksit të lëvizjeve me zbrigjeve të brindisit në Itali dhe Vlorës në vendin tonë. Krahasuar me gushtin e vitit të kaluar, fluksi i lëvizjeve të pasagjerëve nuk ka ndryshuar shumë, por të ardhurat nga përpunimi i numrit të mjeteve dhe tragjeteve janë rritur. Fluksi hyrjedaljeve në portin e Vlorës gjatë muajt gusht ka te kaluar pritshmërit e autoritetit portual. Por ajo që është më kryesorja, është fakti që ky fluks ka përmirësuar edhe të ardhurat që mbledh ky port, si pasojë përpunimit të pasagjerëve dhe mjeteve që vijnë nga Brindisi i Italisë dhe anasjelltas. Muaj gusht ka qenë më mirë po themi për neve, sepse i keni te kaluar ato pritshmërit dhe planin. Kanë pasur rreth 90.000 hyrje dalje, 90.000 pak, përsa si mjete ka qenë më të larta dhe se vitin kaluar mjetet e vogla dhe mjetet e mëdha. Përsa si pasager, po thuj se jemi në nivelin e vitit kaluar, por si të ardhura totale jemi më mirë këtë gusht se në vitin kaluar. Ka qenë 21.000 në hyrje dhe rreth 29.000 në dalje. Referuar shifrave të prenotimeve, pritet që fluksi lëvizjeve të vijojë deri në mesin e muajit shtator, kryesisht në dalje. Vetëm në dy ditët e para të shtatorit janë regjistruar mbi 2000 persona që janë larguar nëpërmjet portit të Vlorës drejt brigjeve të Italisë. Serbët në veriun e Kosovës paralajmërojnë rikthimin e barikadave në fund të kësaj jave. Kjo njoftohet si shenjë reagimi pasi policia e Kosovës mbylli 5 zyra ilegale që shërbenin si struktura paralele. Jashtë quajturi kryetari i asociacionit të qytetarëve të qarkut të Mitrovicës, Raša Rojević, tha se të premten do të filloj blokada e të gjitha vendkalimeve kufitare në Kosovë, teksa shtoi se ato do të qëndrojnë aty derisa të tërhiqet policia e Kosovës dhe institucionet të kthehen serbe. A i shtoj se blokada do të ndimojt nga qytetarët nga Serbia Qëndrore, Mali, Zi dhe Republika Serbska. Akcioni 30 gushtit i kryer nga institucionet e Kosovës u cilësua si një veprim i njanshëm dhe i pakoordinuar nga bashkësia ndërkombëtare. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stanu ka thënë se do të bëjmë dje datën që do të caktohet për takimin e arshëm në nivel të kryenegociatorëve në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Në një konferencë për mediat ai ka pohuar se shumë çështje do të diskutohen, por u shpreh gjithashtu edhe pak nejtësinë e veprimeve të autoriteteve të Kosovës për bastitjet në veri të Mitrovicës. Takimet i paralajmërojmë kur të jetë përshtatshme. Zakonisht takimet e nivelit të kryenegociatorëve nuk i paralajmërojmë për mediat, por nuk mundem tani të paralajmëroj ndonjë datë. Qëllimi ynë është të kemi sa më parë një takim të nivelit të kryenegociatorëve, e cila është një çështje që duhet të zgjidhet në tavolinë apo duhet diskutuar. Ka shumë çështje në të rrugës që duhet të zgjidhen. Duhet të theksoj edhe një herë atë që ka përcaktuar zyra Bashkimit Evropian në Prishtinë në reagimin e saj të së premtës pas aksionit të policisë së Kosovës në veri të Mitrovicës. Ne e konsiderim këtë si një hap shumë të padobishëm, një tjetër hap të njanshëm të pakoordinuar që ka kapacitetin të rrisë tensionit dhe të çojë në përshkallëzim të mëtejshëm në një situatë tashmë të paqëndrueshme në terren. Por Bashkimi Evropian, çfarë do të bëjmë ne? Sigurisht që ne po përcjellim qëndrimin edhe shqetësimin tonë me këtë sekuencë hapash të njanshëm të pakoordinuar tek autoritetet e Kosovës në Prishtinë. Dhe më kujtohet vetëm se përfundimi tek Këshilli Evropian i kemi pasur të qartë gjatë vitit të fundit, ku vendet anëtare ishin shumë të qarta. Dështimi i palëve për të ulur tensionet do të ketë pasoja. Beogradi po planifikon zhvendosjen e serbëve të Kosovës për në Sandžak. Ky është paralajmërimi që ka ngritur presidentja e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në një takim me Albin Kurtin. Për ekspertët e sigurisë në Kosovë, një politikë e tillë vuçet që shikohet se pikërisht është një përpjekje për destabilizim të rajonit. Sonja Biserko, presidentja e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, gjatë një takimi që ka zhvilluar në Prishtinë me kryeministin Albin Kurti, ka ngritur alarmin se Beogradi zyrtar po planifikon zhvendosjen e serbëve të Kosovës, sidomos atyre nga veriu për në Sandžak, ku siç po thuhet, po ndërton shtëpi dhe banesa për ta. Analisti politik Artan Muhaxhiri tregon për Radio CNN se skenari Vučić për zhvendosjen e pakicës serbe nga Kosova në Sandžak ka për qëllim që të destabilizojë rajonin. Shteti i Kosovës nuk ka fuqi, nuk ka mjete, nuk ka instrumentarium me të cilin do të mund
ta vërtetonte në mënyrë autonome këtë deklaratë të zonës Biserko, mirë po këtë mund të bëj mendime në Aladve, duke bërë presion në Washington, në Bruxelles, në Paris, në Londër, që pastaj Alate tonë t'i bëjnë presion në Beogradit në raport me këtë temë, e cila është jashtëzakonisht e rëndësishme edhe mund të ketë reperkusione shumë të mëdha. Nga ana tjetër, eksperti i sigurisë në Kosovë, Nureddin Ibishi, thekson para dy CNN se reagimet nga faktorët ndërkombëtar që kanë kritikuar qeverinë e Kosovës për aksionin në veri mund t'i shërbejnë Vučićit për të realizuar skenar destabilizues. Është operacion në ndërmonë e planifikuar qysh më herët, mund ka të bëjë me sigurinë, pasi ka të bëjë me instalimin e institucioneve ilegale apo paralele. Për këtë arsye është veprim i pastër policisë bashkëpunim me institucione tjera të sigurisë dhe policisë, për nga se aty ndërmarrë dhe veprime tjera nxjerrjes materialeve dhe tjera që do të përpunohen në fazën e ekspertizës, do të shihet gjithë ai veprim ilegal i këtyre institucioneve. Pra, nuk duhet veprim legal të institucionet të konvertohet në një domosdoshmëri për një kësi dialog politik, çfarë po mundohet pala serbe. Sandžaku, i cili është një territori banuar kryesisht nga shqiptarët dhe bosnjakët, ku serbët janë pakic, ekspertët vlerësojnë se ky është një skenar i dalë nga rekomandimet e kuvendit të botës serbe për të ndryshuar demografinë etnike në atë zonë. A do të lejohet një skenar i tillë që të realizohet nga Vučić? Kjo do të varet shumë nga reagimi i fortë i Perëndimit. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu kërkon falje pas vrasjes së 6 pengjeve në Gaza, pak përpara se të mund t'i shpëtonin. Protestat nuk kanë ndalur, madje manifestuesit i shkuan në shtëpi shefit të qeverisë ku përleshën me policinë. Britania dhe Amerika shtojnë presionin në kërkim të armëpushimit. Greva kombëtare dhe protestat masive detyruan që të reflektoj për vrasjen e 6 pengjeve nga Hamasi në Gaza. Familjarve u thash dhe u a them sërish, kërkoj falje që nuk arritëm t'i kthejmë gjallë. Ishim afër, por nuk ja dolëm. Izraeli nuk do të pranoj këtë masakër. Hamasi do të paguaj një çmim shumë të lartë për këtë. Por kjo nuk mjaftoj që kaosi dhe flakët të shuheshin. Mira Izraeli dolë në rrugë në mbarvendin në ditën e dytë të protestave. Përleshjet e dhunshme janë raportuar për balë banesës së kryeministrit Netanyahu, ndërsa flitet për dhjetra të arrestuar vetëm në Jeruzalem. Kërkesa kryesore e tyre është që Izraeli të pranoj marveshjen për armëpushim dhe lirimin e të gjitha pengjeve që gjenden në duart e Hamasit në Gaza. Netanyahu thot se nevojitet kontrolli plot i korridorit të Filadelfit për të penguar, siç tha ai, aksin e së keqës, ndërsa sinjalizoj se nuk ka ndërmend të ndaloj luftën. Nuk është thjesht ta bësh, nuk është një çështje taktikave ushtarake, po një presion i madh diplomatik që do të na bëhet nga e mbar bota. Nëse largohemi, nuk do të kthehemi më pas. Do ta përcaktoja fundin e luftës në Gaza, kur Hamasit të mos e sundoj më atë. Britania e Madhe ka pezulluar shitjen e disa armëve për Izraelin, duke thënë se ekziston një rrezik i qartë që armët mund të përdoren për të kryer shkelje serioze të ligjit ndërkombëtar. Sekretari i jashtëm David Lammy tha se Mbretëria Bashkuar do të pezullonte 30 nga 350 licencat e eksportit të armëve në Izrael. Pajisjet e prekura përfshin pjesë për avion luftarak, helikopter dhe dron. Një ministër izraelit i tha BBC se vendimi dërgoi mesazhin e gabuar dhe ishte zgjënjyes. Shtetet e Bashkuara shprehin zhgënjimin e tyre me Tel Avivin, me presidentin Joe Biden që vlerëson se nuk është bërë sa duhet për të arritur marrëveshjen e paqes. Për këtë, kreu i shtëpisë së bardhë mund të paraqesë ditëve në vijim një marrëveshje të llojit merre ose lëre për Izraelin dhe Hamasin. Vladimir Putin ka gati për përdorim raketën e pathyeshme me mbushje britanore Skyfall. Alarmin e kanë ngritur ekspertët amerikan, të cilët punojnë për agjencitë inteligjencës. Imazhet satelitore tregojnë edhe vendin se ku po ndërtohet baza nga ku mund të niset një raketë e tillë. Shefi i Kremlinit Vladimir Putin ka gati planin për të vënë në zbatim përdorimin e raketës me mbushje britanore, shpeshherë etiketuar si raketa pathyeshme. Lajmi është bërë i ditur nga dy burime, për agjencinë e lajmeve Reuters.
Dy studiues amerikanë thonë se kanë identifikuar vendin e mundshëm të vendosjes në Rusi të një rakete të rekruiz apo lëndruese dhe armatosur me armë bërthamore, e quajtur gjithashtu dhe si raketa Skyfall. Putin ka thonë se arma Skyfall ka një rreze pothuajse të pakufizuar dhe mund të shmanget mbrojtjes raketore të SBA-s, por disa ekspertë perëndimor kundërshtojnë pretendimin e tij dhe vlerën strategjike të Skyfall, duke thënë se ai nuk do të shtojë aftësitë që Moska nuk i ka tashmë dhe rrezikon të përhap një fatkeqësi nëse shpërthen rrezatimi. Duke përdorur imazhet e marra me 26 korrik nga Planet Labs, një firmë komerciale satelitore, du studiosit identifikuan një projekt ndërtimi që i afrohet një objekt i magazinimi të kokave bërthamore të njohur me dy emra, Volgoda 20 dhe Chebzara, si vendodhja mundshme raketës së re. Objekti është duke u ndërtuar 475 km në veri të Moskës. Imazhet satelitore identifikojnë 9 platforma lëshimi horizontale në ndërtim. Ato janë të vendosura në 3 grupe brenda mureve të larta për të mbrojtur nga sulmi ose për të parandaluar një shpërthim aksidental, citon Reuters. Rusia ka një sistem raketor të madh dhe i vetmi sistem raketor i madh dhe që ata po zhvillojnë aktualisht është Skyfall, tha burimi për Reuters. Departamenti Amerikan i Shtetit, CIA, Zyra e Drejtorit të Inteligjencës Kombëtare dhe Qendra Kombëtare Inteligjencës Aerore dhe Hapësinore të Forcave Aerore të SBA-s nuk planuan të komentojnë për të rast. Identifikimi i vendit të mundshëm për lëshimin e raketës tregon se Rusia po vazhdon me vendosjen e saj pas një serie testesh në vitet e fundit, thekson Reuters. Thank you.